بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. واجدوم درست رث تفسير تعيته أو كومنتيم تعيته القرآن تنيرز بتسلة كندر شوية نتيرة. اتش صدق كم برزين آيات سورة الأنعام آيات نيتشن نستد. كو كندوت شو كآيات ميندر شوية شم نيرز من الإسلام. Allah subhanahu wa ta'ala në këtë ajet dëmë thonë që dëmë ndojë me spjegu. Allah subhanahu wa ta'ala thot, e wa men kane mejten, fa ahjejnahu wa gja'alnalehu nuran, jem shi bihi fin nas. Kamen mëthëluhu fi dhulumati lejse bi kharijin minha, këdhalik e zujnë lil kafirin e ma kanu e amelun. Allah subhanahu wa ta'ala në këtë ajet Kur'anit indon njerëzën dy grupë. Edhe bën laf për besimtarin edhe jo muslimanin, do të thon muslimanin jo muslimanin, ose besimtarin edhe jo besimtarin. Edhe vlerën që ka. Thot Allah subhanahu wa taala, "Aw man kana maytan fa ahyaynahu." Thot ai barazon edhe ai jon njëjt. Sikurse i cili ka qenë thot i vdekur, edhe e kem ngjall, thot Allah azza wa jalla, thot e kem ngjall, thot waj'alna lahu nuran yamshi bih. Thot edhe i kena dhon atij dritë. I kena dhon udhëzim, dritë. Jem shibihi fin nes. Ja këna dhonë, thët Ibn Abasi, që drita që përmenet këta jetët, ja këna dhonë Kur'ani. Ndërsa Sa'di, rahimahullah, thët është për qëllim islami, se cëla për tjuna është e sakë, dhe më thonë. Allah s.w.t. thët, ajo njëjtë, sikur aji cili, ka qeni vdekër, dhe më thonë, s'ka qeni uzuar, ka qeni kofër, ka qeni dalalet, në humbje, mirë po dhe të kemë gjallë këtë dynja duke ja dhonë udhëzimin atina, duke ja dhonë islamin atina. Duke ja dhon dritën Kur'anin atina, duke ja hap gjoksin atina dhe zemrën atina me iman, thot edhe me kët iman edhe me kët vepër shkon thot mesin e njerëzve. Ec mesin e njerëzve me besim. Ec thot mesin e njerëzve ashtu siç e jep Islami. Ec mesin e njerëzve me edhe veprat e tij ashtu siç e jep Allahu subhanahu wa taala. Vepra e tij, shikimi i tij, ndalimi i tij, dora e tina, kama e tina, e gjitha është e udhëzume me Kur'anin edhe me Islam. Thot a janë njëjtë ky, thot, kemen me thelohu fi dhulumet me ati cili thot është nërsira, i zhytën thot nërsir lej se bihari gjin minhe, thot edhe nuk, kurse si thot s'munet me dal për i tyre. Për i ersires nuk munet me dal, këdhe li ke zujjin e li kafirin e ma kanu i amelun. Dhe të qësoj jonë zbukuru veprat kufarve atyre cëllet nuk e besojnë Allah s.w.t. Ato vepra që i bojnë të ju kanë një shumë këtë dynja. Kjo jeti Kur'anit lozën të bën një pytjet madhe. A jena na ata cëllet e falendrojnë Allah azogjel për kitë një metë ma. Allah azogjel në kanë zirë prej ersires, Allah, të kanë zirë prej ersires ty e mua e krejtve. Të kanë zirë prej ersires të ka qitë në dritë. Të ka dhonë udhëzimin. Ta ka dhonë dinin e Allah të zogjel, që nuk ka një metë matë matë se sa dini e Allah të zogjel. Fa wallahin që fësërin sejsh dhe ti e onë e dherën ditën e gjykimit. Nuk mund është me i dalë hakës asti asun e Allah të zogjel për udhëzimin që ta ka dhonë. Ta ka mundësu Allah me i ronë sejsh dhe atina. E që është një metë i majë madhë. Ta ka mundësu Allah që ti me përmendat, nga se diku jasë me përmendë si jam mundësën. Ta ka mundësu Allah subhanu wa ta'ala që me qenë pjestari islami ta ka një metë matë madhë. Dushmonale dhe me mëndu që të kemë qenë në dhulumet, në nërsirë kemë qenë Allah. Në kanë zirë Allah për kësa jërsire. A e falendrojnë në Allah në sa duhet. A i bimë sejtë dhe Allah të sa duhet. A falmi namaz në file sa duhet. A dhamë sa dak. A bojmë veprat mira që me falendru Allah për këto të zimë. Nga se kemë cekë në shumë derëse, po apet për e ceki. Prej shkacheve që besimtarin e manë në rrugën e Allah të fortë, është falendrimi Allahot për udhëzimin që në ka bo, edhe falendrimi Allahot për gjitha nimetet edhe mirësi që në ka dhonë këtë dunjo. Me falendru Allah në Allah non stop, me thonë elhamdulillah që Allah në ka udhëzu. Peshe se sa njëri është në devim, sa njëri është i zhytë në kamat, sa njëri është i zhytë në shirkë, sa njëri është i zhytë në për vareza, në për tyrbe, në për dreshnia, sa njëri është i zhytë në për zina, në për alkohol. Ju ka prish jeta, nuk din se si jeton. Dita e ti është bo natë, natë e ti është bo ditë. Jo ka përzi e vërtheta me të kotën. Jeta e ti është e zymt, e prisht. Dërsa jeta jota dhe jamja është e mirë, Allah.
Nga se që është e falë sabajnë me vakë. Filon njëta më sabajnë. E falë drekin, i bjën Allah sejzën mes ditës. I bjën Allah sejzën i kindi, i bjën Allah sejzën akshamën jaci. A ka një mëtë më të madhë se sa me ta mënsu Allah me i kryo obligimet e tina. Wallahi nuk ka një mëtë më të madhë se sa me ta mënsu Allah me i falë namazët. Nuk ka një mëtë më të madhë se sa me ta mënsu Allah me agjeru Ramazanën. Kjo është një falendrim që dhëtë nami abo Allah të zogjel. Se në kanë zerë prije ersires edhe në ka qitë në dritë. Dërsa tjertë po thëtë, së është kjo shambull thëtë që ne jem të zumë, nuk më nëshme krasu ato cili është nërsirë thëtë edhe nuk din me dalë plisaj. Nuk din me dalë për ersires dhere sa t'jen me la që javdekës me jamon shpiti. Wallahi kjo është një meti madhë nga Allah subhanahu wa ta'ala, që ne nuk ja din akti një meti. Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an shka thëtë, Allahu waliyu alladhina amanu. Thot Allah është mbrojtësi atyre të cilët kanë besu. Ju khrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Thot i nxjerr thot prej errësirave dhe i çet dritë. Thot walladhina kafaru, thot ndërsa ata të cilët nuk e kanë besu Allahun azza wa jall, awliyahum at-taghut. Ata thot e kanë marrë për mbrojtës taghutin, shejtanin. Thot ju khrijuhum min an-nur ila dhulumat. Dërsa shejtani do t'i nxjerr prej dritës edhe i çet në errësirë. I qëtë nërësirë në humbje, në humnerë. Thët, ula i ka shabë në nëri, hum fihe e khalidun. Ata thët, jënë banor të zjarët, gjehnamit, thët, në ta janë për gjithmonë, Allah në rujtë për tinë. E nuk ka një metë madhë se sa odzimi në islamu, Allah i dashë. Ta falendrojmë Allah në azze o gjelë për këtë odzim që ne ka dhamë. Ta rujnë në këtë odzim duke u largu prej ndalesave të Allah të azze o gjelë. Andaj, ky ajet t'jep me kuptu edhe njerë që në momentin që ti e unë dënë me ju afru një gjunaje, përkujtoje që Allah t'ka odhëzu. Përkujtoje që ky nimet nuk i kthejet Allah me gjuna, po i kthejet me falendrim edhe me dhikr edhe me ibadet. Ajeti tjetër Allah azza wa jalla thot, e femen jem shi mu kibben ala wajhihi ehda, e men jem shi sawijen ala sirati mustaqim. Thot, ajo njejt, thot, aji cili shkon kok ullur, thot, aji cili e ka zidh kufrin, mosbesimin, dalaletin, e ka zidh humneren, e ka zidh pavërtetën, thot, thot edhe ju ka përzi zemra atina, thot, ju ka përzi e kota me të vërtetën, thot edhe jeton siku, në humbje totale, a është njëjt, thot, apo thot, men jemshi sawijin ala siratin mustaqim, apo thot, aji cili shkon, thot, i drejtët rrugës drejt. Aji cili dhe shkon drejt, rrugës Allah të zëvëgjel, kurse se njëjt. Kësi a jetë në Kur'an kemë shumë. Kësi a jetë në Kur'an që i donë njerëzit në dy grupe, besimtarë dhe jo besimtarë, ka shumë Kur'an. Ndaj falendrojë Allah në vëllohë nga se Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala në ka zhjith neve në mesin e miliarda njerëzve. Në mesin e miliarda njerëzve të ka zhjith ty e mu me i bojë badet atina. Në ka zhjith mu dhe ty me qenë për atyre që falendrojë Allah. Të ka zhjith ty e mu me qenë për istarë të islamit. Në një hadith që transmetohet nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë se Allah subhanahu wa taala kur i ka kriju krijesat e tij, thotë i ka kriju me një errësir, thotë atë cilin e ka rrok nuri i Allahut, drita e Allahut, thotë e ka rrok edhe udhëzimi i tij. Dërsa atë që se ka rrok nuri i Allahut, nuk e ka rrok udhëzimi i tij. Për i urtësisë së Allahut azza wa jall. Andaj Allah merr në mend që ty të ka rrok nuri i Allahut, udhëzimi i tij. E me të udhëzu Allah azza wa jall është që Allah don ty. E mund nëse i udhëzum Allah i don ty o Allah. Allah e donë robin e tina. Nuk e donë Allah që me denu robin e tina. Robi Allah të është i lirë me zedhë. Mirë po në ka zedhë neve që me qenë të dhëzumë, me falendru Allah në dhe me falë namazin, kjo është për i nimeteve më të mëdhaja që mundet njëri ju me paramenu. E falendrojmë subhanën, Allah subhanën vë ta'ala që në ka dhëzumë e islam. E falendrojmë Allah në azze vë gjelë që në ka bo pjestar të dini. Falendrojmë Allah në azze vë gjelë që na i ka mundësu me kuptu fejnë e Allah subhanahu wa ta'ala, po na i mundësën me i ranë sejtë atina, po na i mundësën me i bo dhekër atina, me përmen emrin atina, nga se nuk ka pjesë tjetës matë mirë që sa përmen dhe Allah të azogjel. E lusë me Allah në azogjel që të na i mundësoj gjithmonë të përmen me atë, na i mërë shpirti me fjallën La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dhe dolmi për atina faqe bardë, një që ta fitojmë mëshirën e tina dhe gjenetet e ti, sallallahu ala nëbi Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi e gjmajit.